الله أكبر. سمع الله لمن حمده. Bulevardi dëshmorët e kombit u të imbush më ngjesin e festës së madhe të Kurban Bajramit, ndërsa besimtarët musliman kryen faljen e namazit. Yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy. Në një kohë kur shteti islamik bëhet gjithnjë më shumë kërcënim për paqen në botë, mesazhi i imamit Elvis Naçi ka shkuar për të gjithë ata që abuzojnë me fen. Jo pa qëllim them muslimanët e ndershëm dhe muslimanët e sinqertë dhe muslimanët, se ka dikush që abuzon në emrin e kësaj feje madhështore. Unë jam krenar për ju gjithë që jeni sot, jemi gjithë secili si komunitet musliman për shkak se kemi besim. Edhe kreu i muslimanëve Skënder Bruçaj ka apeluar që gjithë njerëzit të shihen me syrin e dashurisë. Dita harmonisë, bashkëpunimit, e mirësisë dhe vëllazërimit. Dita e mirënjohjes në begative të panumërta. Faljes që pushtoi gjithë bulevardi nuk mund t'i mungonte edhe apeli për premtimin që përsëritet në çdo bajram. Ajo çka i ka mungu, por nuk ka shon humbja më madhe. Një xhami për kryeqytetin dhe për shqiptarët është drejt përmbylljes përfundimtare. Përgjigja erdhi pak minuta më vonë përmes Facebook. Xhamia e re e namazgjas nis brenda nëntorit, shkroi kryeministri Edi Rama.